10 mars 2023 në emisionin Ora Juaj, si çdo ditë nga hëna në shtunë prej orës 7 deri në orën 9 në Ora News, në televizionin Ora, në radio 96.7 MHz edhe në live stream në oranews.tv. Do jemi bashkë në këto minuta të para me duke përcjellë lajmet nga vendi, rajoni dhe bota në oranews.tv. Ngasmoj pak edhe shtypin ndërkombëtar, pse jo, si çdo ditë. Po ambërkohë ndalim fillimisht tek lajmet nga vendi. Konflikti me dy të vdekur kavaj dëshmitari kishin bërë sherr më parë, njëri u vrarë në sy të vajzës së vogël. Plagoset 19-vjeçari në komunë të Parisit, kapet autori, emrat, defekt në stacion, në Terr Lagja Pavarësia në Vlorë. Elbasan humbjetën 33-vjeçari me problemet të shëndetit mendor, me të plagos me thik në zemër. Tragjikën ka vaj, dy të vdekur me armë zjarri dhe thik, pas konfliktit, zbulohen emrat. Vrarë në thikë në zemër rumunin, një shqiptar arrestohet në Londër. U filmua duke marrë shpejt nga qytetari, pezullohet nga detyra, polici i rrugores në Fier. Mentalitetet, kriza shoqërore, si dhe përgjenjështrimet që tregojnë veprime logjike dhe mendore. Për dy vite paga mesatare 900 euro, preci për pjekje e fort elektorale për t'i joshur më të varfrit, lirohet dhunuesi i policit, i riu e rëzoj për tokë efektivin që pëndalonte për kontrol. Në vrasja e spanjollit në Divjak, prokuroria Lushnjës nisë hetime. Nga uniforma në varë, 422 policë humbën jetën në 32 vite. Krimi i kudo, policët numërojnë gëzhoja, dhvasha, qytetarët në panik, së ngjarjeve kriminale në vend. Kanceri i tiroides kërcënim serioz, mjekët japin alarmin, 50-60% e popullsisë kanë probleme. Shiu dhe breshëri dëmton bujqësinë në fshatrat e Mallakastrës, shkulen u lind nga stuhia. I mori për mes mashtrimit 9.000 euro. Dhe tentoj të kalon dhe kufirin. Arestohet në Kakavi, 41-vjeçari nga Hondurasi. Foto, autoboti merë për para veturën, në Durrës shpëton për mrekulli drejtuesi. Vrau ekuadorianin dhe përdunoj rumune në Milano, gjykata një ndënimi me 25 vite burgim për Ilir Pajën. Shoqëria protest në SPAK, dënonit korruptuarit, burg pushtetarve abuzues, kapni kokat e krimit, jo peshqit e vegjël. Dy gjurma dënoje, prova e vetme e policisë për zbardhjen e sulmit në Top Channel, do të dërgohen në Europol. Gjiro Kastër u kap duke transportuar emigrant të paliqëm, prangoset shqiptari nga Kosova, heroi për shkollën në fshatin Papër Sollak, Skaur, fëmijët, kalojnë në mes të ujit, na rrezikohet çdo ditë jeta. Rinas arrestohet i riu gjerman i akuzuar për shpërndarje materialesh pornografike, pritet të ekstradohet. Ndodhet edhe kjo, policia angleze e kërkon në shtëpinë e barit shqiptari fshihet mbi çati. Tiranë kapet me 400 gram kokainë, arrestohet 47-vjeçari. GKK rëzon Arben Ahmedaj, refuzon ankimimin për kontrolin e banesës së bashkëtuesës së tij në Hamallaj. Monopatina arrestohet shitësi 33-vjeçari drogës në Lushnjë. Skandali me të dhënat e pagave, 4 patronazhist që i hapën dyert hakerave, i shpëtojnë burgut, dënohen me shërbim prove. Emri tentoi të trafikonte drejt Greqisë një pako me kokainë, prangoset 64-vjeçari në Kakavi. Emrat e kraterit, 27 sera kanabisi, arrestohet pronari me 2 emra, nis procedimin ndaj 3 zyrtarëve në Malsinë e Madhe, policia zbardh operacionin.
Arda gjyqësore vo avonesa në gjykimin e çështjeve dhe rritje e kostove, munges gjyqtarësh dhe prokurorësh. Shehu denoncon dotjen në Vjos. Ministria deputete ka licensuar plerimin e parkut kombëtar. Shojmë zhvillimet nga politika. Cukali, media është totalisht e varur. Qeveria e konsumuar ka forcuar dorën ndaj saj. Zeka, partitë politike në Shqipëri dhe Kosovë kanë pasur skuadra për vrasjen e njerëzve. Kandidoni pavarur për Sarandën, Gjergj Mërkuri, po sot po kërcënon qytetarët me vende pune, gjoba që të heqin firmën. Rama dhe Osmani në samitin e demokracisë, kryeministri, reforma në drejtësi po i tregon vendit se korrupsioni luftohet. Maho, gazetarët nuk i mbron kush, krimi është inteligjencë, sulmon aty ku e di që nuk hetohet. Po e kalon të fshehur azin në parlament, Ere Bara kujton skandalin që bëri Rama të etiketon dhe median. Si Kazan, 4 autobus të aksidentuar në 2 javë, Maho, linçimi dhe sulmi, i velin dhe ajoqë dhe Lolita si patolerush. Rama është investuar të politika e mosbesimit, mbas që i tregon mëkatet e medias dhe përballë qeverisë. Ska rakordim, koti 5.000 lekshin për pensionistët që ministria janë rrëja më parë, Rama doli e tha edhe sot. Nuk du të aftojmë në emision, Zeka kujton kapin e veshit dhe febzës nga Rama, varemi nga klikimet. Baci, media ka humbur fuqin sepse kur denoncon nuk ka reagim, duhet kishin bojkotuar Ramën kur i quan dhe Kazan. Kur e madhi në firë, i rikthejmë fuqin e autoritetit qarkut më të pasur në vend. Berisha në Shqipërinë e Ramës shpimet i rritën bordet, mori 520 milion euro taksa dhe nuk i ktheu asgjë qytetarve. Sherin ka vajmet e të dekur, Saljani më shpet porositet një vrasje se një kafe, që vërje lufton krimi nga Twitteri. Rama mbron 5.000 lekshin e pensionistëve, ndalesat në kodin zgjedhor, janë për zgjedhje politike. A do të pranoj Lulzim Bashën nëse vjen në fushatën e ti, ja si përgjigjet Belin Këlliçi. Berisha në Cërrik, nëse së votojmë ndryshimin, do të thellojmë dramën, ku vendin e kërkim të avokatit dërit popullit, Bledar Dervishaj, kërkon proces transparent. Këlliçi pas 14 maj do të heqë taksën e arsimit, 22 milion euro të mbledhura nuk dihet ku ka shkuar. Këlliçi do të ketë moratorium për ndërtime në Tiran, do të bëhet transparentës për lejet e dhëna. Këlliçin Ora News, transporti urban fala si realizueshëm, do të ndaloj pagesat për inceneratorët. Këlliçi kam dalë në çdo rrugë të Tiranës për të dëgjuar hallet e qytetarëve. Premtimi i Ramës brenda 2 viteve, synojmë ta çojmë pagën mesatare në 900 euro. 5.000 lek për pensionistët e Rama nuk ka lidhje me zgjedhjet, nuk mund t'i lëmë të presin. Gazetari pyet për hetimin e Ahmedit nga SPAK, Rama refuzon të përgjigjet dhe largohet. Kryeministri Rama jep lajmin rritje rrogash dhe pensionesh për të gjithë. Berisha Soros ja doli të shkatërroj sistemin e drejtësisë si preu këtij shteti shtyllën kurrizore. Mafia këtu është omnipotente, Berisha, familja shqiptare në rrezik nga politika e genocidit që po ushtrohet nga Edi Rama. Rama, Melinda Kelmendi, Nora Gjakova e Distria Krasniqi janë simbolet e reja të forcave të armatosura në Shqipëri. Bardhi, propozimi Belin Këlliçit për transport falas do të bëhet i mundur ja çfarë përfitojnë kryeqytetasit. Vasili, harta gjyqësore, antireforme rrezikshme, drejtësi e ndaluar për qytetarët, pa ndëshkueshmëri për pushtetarët. Ilir Meta në fushat jo vetëm për denoncuar, por edhe për të ofruar zgjidhje konkrete. Shohim zhvillimin nga rajoni.
në Kosovën thirrje Vjosa Osmanit nga samiti i shtëpisë së bardhë. Presidenti austriak në Shkup, mos humbis një kohë, ndryshoni kushtetutën. Dyshoj se do sulmoni një restorant izraelit, këta janë dy pakistanezët e arrestuar nga antiterori grek. Malizi pritet të ekstradoj mbretin e kriptovalutave. Bisedimet me Serbin kurti deklaratat politike nuk duhet vendosen para marveshjes bazë. Shëba dialogu në Bruxelles, Prishtin Beograd nuk parashikon reciprocitetin. Erdhan në Greqi, mituri plagos nënën dhe vrapon gjysmë lakurisht në rrugë, vrava demonët. Presidentja greke Krah Vučić s'ka njohjet Kosovës, Serbia i përket familjes europiane. Çmontohet në Greqi, grupi terrorist kishte organizuar një sulm në ndërtesën me rëndësi të veçantë. Kosova dhe Serbia diskutojnë javën tjetër zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve. Konjusa takon Escobar, nuk mund të formohet asociacioni që cenon sovranitetin. Uzina e Kuksit në Hagë, dëshmit, ndaj Pjetër Shalës, ish pjestari UÇK-s, largohet nga sala e gjyqit. Zbardhen lidhjet kriminale në industrinë e kanabisit mjekësor në Maqedoninë e Veriut, Mizotaqi zbulon datën e zgjedhjeve, Greqia voton për qeverinë e ardhshme. Shojmë lajmet nga bota. Sankcionet mund të ndikojnë negativisht në ekonomi, Putin të rrisim kërkesën. Gjermania jep 12 edhe 12 miliard euro ndihmë ushtarake për Ukrainën. Diamanti rallë roz del në Ankand me shifrën e çmendur për 35 milion dollarësh. Papa Francesku del me infeksion respirator, shtrohet për disa ditë në spital. Gjermania prezanton draft reformat për migracionin me fokus te punëtorët nga Ballkani. E rënd në Itali, 32 vjeçaria marokene gjendet e vrarë, një plumë në kokë, fëmijët e mitur i kërkojnë ndihmë fqinjit. Zelenski, nëse Bakhmut bie, Putini do të na detyroj të dorëzohemi. Papa Francesku në spital pas një sëmundje të lehtë, anulohen audiencat, përplasje fatale për duhanin, 37 vjeçari godet me thikë për vdekje në sytë vajzës. Rusia ndërpret shkëmbimin e informacionit me SBA rreth provave me raketa. Agjencitë ruse të spionazhit, më të suksesshme në Ukrainë se ushtria e saj. Zbulohet vrima e zezë ultramasive 33 miliard herë më e madhe se dielli. Papa Francesku në spital se lje shenjtë kontrolet planifikuara. Shefi i transportit të BE-s jep dorëheqjen pas zbulimit të fluturimeve falas në Katar. Lufta në Ukrainë, kreu i Wagner e pranon, betejën në Bakhmut na dëmtoi ushtarakisht. Të dhëna për armët bërthamore, SBA ndërpret shkëmbimin e disa informacioneve me Rusinë. Italia ndalon ushqimet artificiale, produktet laboratorike nuk garantojnë cilësi dhe mirëqenie. Radio Europa Lira do t'i zhvendosë Rusia armët bërthamore taktike në Bielorusi. Ish kancelari Angela Merkel pritet të marrë çmimin më të lartë të minjojes. Në kohë kalojmë disa zhvillime nga në CNN. Një video jashtëzakonshme tregon oficerët që garojnë për t'u përballur me armë.
pamjet e kamerave të trupit ofrojnë tregojnë goditjera skapice të momenteve të fundit të të shtonave në shkollën Nashville, ndërsa detajet e reja sulmit vazhdojnë të dalin ende. Sulmi llogaritur detajet e reja mbi gjuajtësin në Nashville. Dallimet kryesore mes përgjigjeve të policisë në Uvalde dhe Nashville. Ish oficer i cili kreu shërbime aktive me gjuajtje në shkollën e Nashville ka dhënë një deklarat. Analizë shkëmbimi i tensionuar në Capitol Hill kap në mënyrë të përsosur ndarjen e SBA-s mbi armët. Shantazhi mbërthamor i Rusisë është një sukses spektakular për Putinin. Shefi Wagner pranon se betejë për Bakhmut ka goditur milicinë private. Një blogger në ndikim kinez u zhduk në interneti, kjo grua thot se di arsyen përse. 300 milion vende pune mund të preken nga vala e fundit e inteligjencës artificiale, thot Goldman Sachs. Rrymat e thella të oqeanit mund të shemben nëse njerëzit nuk veprojnë shpejt, thon shkencëtarët. Disney në heshtje mori pushtetin nga bordi i ri i DeSantis përpara se të merrte pushtetin nga shteti. Papa Francesku në spital me infekcion në frymëmarrje, thot Vatikani. Është një festë e masakrës për rusët, generali i lartë amerikan në betejën e Bakhmut. Aktoria Melissa Joan Hart përshkruan ndihmën e fëmijëve që të largohen nga kampusi pas të shtonave në shkollën Nashville. Elon Musk dhe liderët e tjerë të teknologjisë bëjnë thirrje për pauzë në garën jashtë kontrollit të Al. FIFA i ka hequr Indonezisë kupën e botës U20 pas thirrjeve për ndalimin e Izraelit. Shkurtimisht dhe në BBC. Gazetari rus refuzon të hesht. Ca i Tajvanit mori në SBA pas paralajmërimeve nga Kina. Bolsonaro duke u kthyer në Brazil nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rrymat e thella të oqeanit po shkojnë drejt kolapsit, thuhet në një raport. Përfitimet e të menduarit në kohë të thellë. Papa Francesku në spital me infekcion respirator. Identifikohen të dyshuarit për zjarrin dhe keprurës dhe migrantëve në Meksik. Që një zjarrin që përfshin një mal tajlandez, Arsenali pa trembur ofron potencial në Europë. Rritja e pamundur e futbolit galik në fushat e Kambodxhas dhe një tjetër shkrim nga Sporty Spurs kërkojnë sqarime pas zgjatjes së ndalimit të Heretic. Mirë, këto ishin lajmet në horanews.tv dhe shtypin ndërkombëtar. Kthehemi në studio, vjen programi me telefonata dhe bashkëbisedimin me ju përmes dy numrave të kontaktit 04-2344-720 dhe 069-670-24. Në vijim të kësaj pjesë të parë të emisionit, ora juaj për sot e njëjtë, data 30 mars 2023, do të jemi bashkë deri në orën 8:55, ashtu siç do ditë në fakt nga hëna në të shtunën Ora News në Radio Televizionin Ora, në valët e radios 96.7 MHz, si edhe në live stream Ora News Fikte, vë në djathë faqosjes webit. Kështu që keni disa mënyra për të ndjekur, jo vetëm në emision, por për të përditësuar me informacionet dhe zhvillimet kudo që ndodhin në vend dhe jo vetëm, duke klikuar në faqen e webit. Dhe një numër të kontaktit 04-2344-720 dhe 069-670-24 dhe i themi kështu mirë mëngjes telefonatës së parë për këtë të njëjtë. Alo, përshëndetje, mirë mëngjesi. Okay. Presim pak sekonda, na është larguar. Zëri televizorit është gjithmonë më problematiku që mund të hasim gjatë transmetimeve tona, kështu që
bëni pak më shumë kujdes duke ulur zërin në mënyrë që komunikimi të jetë sa më normal dhe i dëgjueshëm për ne dhe për ata cilët na ndjekin. 069 670 24 dhe 04 2344 720, ja numrat e telefonit. Ju ftojmë edhe sot na bashkoheni në emision. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ule zërin e televizorit, të lutem. Alo, përshëndetje. Po, Klodi. Po. Ule zërin e televizorit. Jo, nuk të dëgjoj dot, po ule zërin. Ule zërin e televizorit. Me hipotekën e Saram. Ule zërin e televizorit. Ule zërin e televizorit. Më dëgjon? Po. Ka bërë dokumenta djali dhe do që t'i shet. Dhe për momentin i del një numër tjetër në hipotekë, nuk është ai ekzistuesi. Si numër tjetër? Numër tjetër ku? I kujt? Më dëgjon? Të dëgjoj zotri, po se kuptoj, cili numër, i kujt numër del? Çfarë numri? Atje më del, nuk është numër i ekzistues i kësaj kartele. Del, po del një numër me tre shifra 999. Shiko, një moment, s'ka lidhje, nuk është ai numri i nderuar. Po ule zërin e televizorit tani zotri, ule, të lutem. Po ç'është kjo? Të lutem. Të lutem. Ai ka aplikuar dhe i thot ajo noteria e Saranës, i thot që ky numër është i bllokuar thot në hipotekë Tiranës. Çka punë ajo hipotekë Tiranës me hipotekën e Saranës? O i nderuar, edhe një herë. Ajo është bërë gabim sepse këto 99999 vendosen kur bëhet formulari i fundit që quhet një AV0 përpara certifikatës së pronësisë dhe nuk është numër kartele, ai është numër thjesht kod, domethënë, dhe kështu vendoset rëndom, kështu që s'ka asnjë lloj problemi. Faleminderit. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Okej. Okay. Thjesht vendoset për shembull, nuk e di, kur shkruan në një hapësirë boshe që shkruan një shkronjë, një Z, po themi, ë? Thjesht për ta identifikuar që aty duhet shkruash diçka. Dhe është një mënyrë apo formë që vendoset nga ana e noterve. 04-2344-720-069-670-24, ora 7:23, kjo është pjesa e parë e emisionit Ora Juaj për sot. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Ule zërin e televizorit. Flisni zonjë, ju lutem. Zonjë, ule një zërin e televizorit, ju lutem shumë. Alo. Po. Me Klodin flas? Po, Klodia, më urdhë. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, dashur. A mund ta ulësh zërin e televizorit të përgjërohem? S'po them të lutem. Kam falë unë. Po, ha pra tani se kthej zëri zonj të lutem, uleni fare nëse e keni aty. Nuk e di pse. Flisni atëherë, flisni. Alo. Po. Kam një pyetje. Jam dy pensionista. Mhm. Uh-huh. Ka një dyqan, duhet të paguajnë në siguracione? Po, zonj. Po? Po. Sa më ka thënë që ka ndalë një... Nuk ka shkuar ende në drejtorit, por po. Ka ndalë, por duhet paguajnë deri momentin e dytë. Po, ata janë pensionistë, tani, s'ka kujt ja hedhin siguracionet? Zonj, më pyetët? Dhe ju ktheva një... Më pyetët dhe ju ktheva një përgjigje, dashur. Faleminderit. Të lutem. Faleminderit edhe për juve. 7:24, në drejt fundit të pjesës së parë të emisionit. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, dashur. Si jeni, thotë mirë? Mirë. Do ju pyesim mi pensionistë, thonë që ngrihet 5000 lekë lipet për hera kjo apo? Jo, si gjithmonë bonus. Si gjithmonë këto herët e fundit, domethënë. Ë? Është bonus. Është bonus, a? Po, i ndërruar. Nuk është rritje pensioni. Jo. Po, faleminderit. Faleminderit dhe juve. Në ditë mbarë, do të shkojmë telefonat tjetër, ndoshta të fundit për këtë pjesë të parë. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Me Klodit kam fol. Po, Klodia. Mirëmëngjes. Jam një pensionist nga Lezhë, jam i paqartë. Më falni,
është 55.000 lekë të reja bonus për prillin, apo rritje e pensionit për çdo muaj? Për prillin i ndaluar. Vetëm për prillin, a? Faleminderit. Asgjë. Edhe ju e faleminderit. Nëse kemi një telefonat shpejt e shpejt, okay, nëse jo. Alo? Mirëmëngjes. Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po? Alo? Klodi, me Klodi, në duhet thash. Klodi jam. Klodi? Po. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Për emisionin. Faleminderit. Ju flasim nga Lushnja. Po. Në të gjova kryeministri, jam një pensionist. Dëgjova kryeministin për të shtesat e rrogave dhe për pensionistët ta 5.000 lekë të reja. Po, këtë nuk e kuptova tani. Në prill, për muajin prill. Apo shtesë pensioni? Është bonus. Bonus, po. Ju faleminderit. Asgjë. Atëre që janë nga krim për të kuarve dhe grepin për zemë peshkë, për është... ka për zemë sardele. Po jo, ka një gjë, inderuar. Urdo. Munde dhe mos e marrë, shë, je i lirë. Jo, jo, zota, marim, po... A, dhe, mendova se nuk e do, më falë, mendova se do, për ndaj, ndjes, u keq kuptova unë. Po, falinderit. Falinderit dhe ju, shkojme reklama, këthe ju pas pak, pjesën e dytë. Në dytë emisionit, ora 7:30, pare se të vijem komunikimin me ju, kasim për ujin e pishëm, i cili duhet tjetë sa më i mirë dhe i pastër i mineralizuar në shpinë tuaj, dhe kjo mundësohet vetëm duke u filtruar nga pajisja Ecosoft, e cila përmes mekanizmit për 6 filtrash, po themi për atë më normale dhe të zakonshme për përdorim familjar, pasi ka edhe të tjera më sofistikuara dhe që shërbimi pa diskutim është më në gamë të gjerë për të përfituar uj të pishëm dhe jo vetëm. Kështu që të shmendojni më shumë, mos gjisni më bidona lartë e poshtë me uj që ndoshta mund mos jetë edhe shumë i sigurt, por merrni Ecosoft në shtëpinë tuaj. Duke telefonuar 067-40-40-504, ju përfitoni vetëm sasi, por edhe cilësi për shëndetin tuaj. Faleminderit Ecosoft. Ndërkohë, përpara se të kthehemi telefonatave, duke qenë se një ndër pyetjet më të shpeshta, sidomos këto javë dhe muajt e fundit, është ezauruar tashmë, që ka të bëjë me bonusin për 5.000 lekë të rinë në muajin prill, themi dy fjalë edhe për amnistinë. Jo, ndjes, është për amnisti fiskale. Mendo pas ishte për amnistin e të burgosur. Besoj që nuk ka vlerë kjo, sepse përsa i përket amnistis fiskale, ajo specifike dhe besoj se cili interesuar e prek vetë. Mendo pas ishte ajo për të dënuarit, që për të cilën u tha se do tjetë në fillim të vitit. Mirë, i rikthemi telefonatave në 04-2344-720-069-670-24 në këtë pjesë të dytë. Alo, përshëndetje. Më mjës. Urdhro. Kush je, gazetaria? Flisni. Flisni. Flisni, zotri. Alo. Flisni. Do flisni apo ta mbyllim? Gryeza se së të gjej fare. Flisni, zotri. Regulo telefoni, unë s'mund ngrej zërin. Flisni, zotri. Po të dëgjoj, mo. Do flasësh era e fundit që ta them. E mirë. Po ma në mirë. E dëgjove tani. Fol mos zotëri, fol të lutem. Po pres. A do flasësh o? Porën. Po e po fol. Ne ma. O zotëri, fol. A, po, përshëndetje zotëri, ja gazetarë. Aha. Do me lësh të flasë të në fillimin dhe në fund. Po, valet, jepi. Babi im ka qenë kryetar këshilli në një fshat, i cili nuk ja prekte asë lindet nga bonde a i fshatari, asë lindet që tak merëshin me te. Kështë sot kemi dy shtete, Sisaliu dhe Edi. Të uroj shëndet, gjithë të mirat, 04-2344-720 dhe 069-670-24, do krahini, themi ne. Do krahini, formohet një kokër kështu dhe shkërmoshet me njërë. Po që na duhet ne Saliu Rama tani e kupton në... Në emision këtu ka njerëz që çajnë hallet e tyre ti skeç thua dhe ke atë manin për të marrë telefon. Mos merr më mirë, më i dashur. E respektoj shumë që na ndjek dhe na telefonose. Gjithmonë merr dhe thua diçka me respektin më maksimal. Po tani na lër të bëjmë një çik punë dhe ne. Alo, përshëndetje. Jo, ti përshëndetje. Urdhëroj dashur. Për pensionistët e morëve që do ndahet, po ne që marim dim ekonomike ishin të 19.000 lekë. Jo, nuk është thënë gjë për këtë, nuk është thënë gjë për këtë kategori ndërruar. Të paktën për momentin, nëse, nuk e di më vonë.
Për momentin nuk është thënë gjë për këtë kategori, të paktën për momentin, ndoshta. Si? Faleminderit. Dëgjojmë? Okej, okay, faleminderit dhe juve. Për telefonatën, shkojmë me tjetrën. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Gjoli. Mirëmëngjes. Po ju më bëni më shoj. Falenderoj. Të bëj një pyetje. Bëj e patjetër. Po na se i menim ekonomika, marrim 50.000 lekë këtu? Jo, i nderuar. Jo. Deri tani jo. Mirë, falenderoj. Edhe unë të falenderoj shumë për telefonatën. Më shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mund të shohim diçka për këto punë këtu e bonusit të shkallë nga tërmeti? Po, më thuaj. Mund të klasë, pa? Po, pa tjetër. Unë e kam shpinë, dhe më kapë edhe komuna e Kasharit. Mhm. Edhe, katët, kur ra tërmeti, katët e para, dhe më thonë, i banimit është si për dyqaneve. Aty ku banoj unë, shemën gjitha. Më thonë, mure të kom pjatë vetëm kolonat njërën. Dhe gjoni, besoj, e? Po, po, ju dëgjoj shumë mirë, po presë të... Edhe, hikëm neve, mas të akona dhanë bonusin e qeras. Katët e dyta, deri në katin e shtatë, nuk u të unqo, edhe ato banorët nuk hikën. Mi po, pati u rrethu edhe i dhanë bonusin të gjithëve. Ato, mi po, hikën një 4-5 veta, po aty jëmë përshëmë një 100 familje, 4-5 veta hikën nga këto katët e, kurse katët e para, që i përnaj me hikën të gjithëse, u shemën ato, i shemën, erën dhe i shemën të gjithë ato. E marvesh. Në nëndor, një 10 familjeve në këto në e hoqën bonusin e qeras. Po pse? Qitër fenomeni është. Po pse, pse e hoqën? Nuk kanë higa si herë, mi po, ato që janë pronar, më të gjoni, është diçka këshu, ato që janë pronar, i kanë shu shpijat me qeras, kështë kur është do palati. Mirë se morën bonusin e qeras pronar, po mreshin qeras nga qeragjiu. E kuptoni, i bite ty bonuset atyre. Po si binde dy bonuset, si i binde... Dhe se mu ma hoqin bonusin... Pordo? Po pëse u binde... Ma hoqin bonusin e qeras, pas për mua dhe nga 4-5. Po cila ishte arsyeja, përse? Arsyeja, pse nuk keni aplikun fillim, ke ajo është pia ime, këndi që onë të apërdo... Falemderi, Edi, okej, e kuptoj në ruartë. Falemderi shumë për telefonatën, e ishte me tre faza, në fakt, nuk ishte një, përsa i për këtë aplikimit për bonus, ndaj u shtu edhe me tre herë. Mirë, telefonata e radhës, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Kërëni një mision historik, me jemi një shumë të ndërshëm. Falenderit. Me një vënd, ku vojtja është padurush. Po si nuk mësojnë këto kanalet e tjera, se kanalet ka plot po. Jo nuk futën i natë kategori, po në një vënd, që ka ka një vojtje, një kanal televizije që s'poja për mandemërin, ty galetar të rgojnë motelet e makinave edhe sash. Vërtet, Klodi, që ka konë vëndi lartë, do të dita që populli, që të vajalë vëndi në nejtuar. Falenderit. Po shikot, gjdo, ka një gjë inderuar, media ka një lloj larmishmërie të transmetuarit programeve, të cilat janë nga fusha të ndryshme. Sepse dhe njerëzit janë të ndryshëm, duan të shohin dhe dëgjojnë gjëra të ndryshme nga një pjesë tjetër dhe kështu me radhë. Dhe e rëndësishme është që në këto programe secili të gjej veten nga pak, ëh? Diku që nuk i pëlqen kjo gjë, është diçka tjetër atje ku. Si? Atë kanalun e kaloi rufet tani. Mi mirë, jo më jo, ajo është çështje zgjedhje, e kuptoni dashur. Por gjithsesi unë të falenderoj shumë për konsideratën. Po në këtë vojë, në këtë halkaj të masë, të kesh këtë tangër lëpë që në sapa, e pa e së sigurisht. Shumë faleminderit edhe njërë. Jesë mirë, jesë mirë. Ditë më barë për juve, telefonata tjetër, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, Zodo. Urdhëro, përshëndetje. Alo, atëhere, unë jam një qytetar nga Durrësi dhe kam një makinë të cilën para pak ditësh ma blokoj policia, ja blokoj qunit tim. Pse më? Shkoj me marë makinën, më dalin dy gjoba. Nuk e di më një gjonë. Po po të dëgjoj? Më dalin dy gjoba atjeri. Një gjobë e ka bëj komëshiu im që ka marë. Më deli gjobë në fjerë që unë kam 5 vjetë sa më shku në fjerë. Më kupton?
deli gjobë në tjerë, një gocë e re, e shofë në Facebook me emrin, se i morë dhe emrin. Mos ja thuj emrin, t'lutem, se s'ka pse duhet t'ja thuash emrin publik. Jo, nuk, po, se maj men duhet me shku ke makinë. Jo, mos ja thuaj emrin publik, se ç'pun ka jo, gocë. Jo, goce. Nuk ja them emrin publik, po, du me thangë te, më deli gocë e re, 20 vjeqe, që i ka folë një telefon me makinën time. Unë kam 5 vjeqe që nuk shkoj në fjerë. Po makina është e jotja? Makina është e imja mërda. Si ka mos i e vajza? Po se di më, në fjerë s'ma e dmenë sa kam pashku. Qëtua? Wow. Jo, jo, po mi, po si ka mundësi makina? Inderuar? Una. Ju mund mos keni shkuar në fjerë, po makina që ne? Po s'ka pas makina, më kur ka shku... Po jo, jo, edhe njerë, ti the që... Oj, dashur, edhe njerë. Apo ma the gabim, sepse ju më tha që ishte një vajzë dhe makinë, ndërko makina ishte imja. Po pra... Po pra, po si ka mësi? Shofo është në firi, e kam kap në firë, më ndigjom që... Ti, oke, okay, pra, po ti e ke parë atë? Jo, mërë, e futat që unë i me gjithë Facebook, se unë s'morë veshën e... Edhe njëherë, oj dashur, e ke par makinën dhe vajzën në makinë? Jo, më se kam pa fare, më në fot policia. Aha, mendova se ke par makinën tënde. Policia thot se gjobën e ka marrë filanti, se ku thot në fjerë e shofë në Facebook dhe një gocë. Po qa lidhe ka mu në fjerë, a fusin tarë... Bëj një ankesë në dërruar të drejtoria rrugore me shkrim. Të bëj një ankesë? Po, pa tjetër, se kështu nuk e zgjidh dot, më kupton? Drejtorisë të drejtoria rrugore aty në Fier. Në Durrës, më fal. Në Durrës, pra se u bë firi se ke marr gjobën Fier. Në Durrës. Po. Mirë, okay. Rrofi. Azje, të lutem, faleminderit edhe ju për telefonatën. Presim tjetrën. Mirëmëngjesi. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të flasun? Patjetër. Jo. Unë jam i person në ka vdek gruje, ka i vite jysë. Ngushëllime. A kupton? Po të dëgjoj se, po. Të shi, është një person që ka mërë nga Bolloja, i femën, në qëse të më gjithër është me te, të bësh mirë, se dhe unë jam rezident në Itali, në Parma. Po, qëfar për kërgoni, se kupton, me këtë juri? Për martes, për qa? A, të këtë një person? E. E kuptova? Në qofse të mbosh te, të mbosh njerë, se unë jam e tetra italiane. Inderuar, i vetë minderi që mund bëj unë është fakti që përbën publike, se... E kuptonë, por që ju jetoni në Itali? Jetoj, shkoj vi, në Itali jetoj në Parma. Po thuaj ndonjë gjë për veten. Urna? Thuaj ndonjë gjë për veten, dhe se ndoshta dikush në një interesuar të dëgjon. E, nëse po, e kam një gjumë, kam thonë, jo se kam një gjumë, ka 4-5 ditë që ka thonë, që më duhet i person. Ka thënë një grua? E. Këtu të emisioni im? E, një grua 57 vjeqe më duket, afërsisht. Po më duket se ishte, e kishte gjetur ajo. Po, më duket se e kishte gjetur, se më tha nga sekretaria para disa ditësh që... Me gjitha të thuaj ndonjë gjë për veten, sa vjetë që jetë, që farë punë bënë, si... A më kupton, që nëse është dikush të interesuar, të kontaktoj pastaj. Unë ja kthej përgjigjen vetes, sa nëse do flasi, apo do të vitit e mia. Po jo, nuk i dua unë, po na dëgjojnë zonja tani në telefon, dhe ndoshta është dikush e interesuar dhe thotë, "Ore, po ky se do marr mua dhe do thotë pa i çfarë moshë kishte, diun ç'mosh keti?" Kështu që thu, bëj një prezantim të shkurtër për veten, kush je? Pa emër, si të duash, por thua që jam ky, bëj këtë gjë. Unë jo, unë jam Adem Selimi, jam nga Durrësi, nga plazhi. Jetoj këtu, jetoj këtu. Rri, do ikin maj të shi prap. Të i ditë rritë, sa të në teke të rritë. Shumë, ju punoni atje, po të shfarë? Unë kam dalë pension të shi. A, ke dalë pension, e kuptova. Jo, për kraj sociale, jo pension. E kuptova. Të ardhurat ekonomike i kemi i besoj që mund të ambash një zonjë? Po, me arashtu e maj. E kuptova. Po, ajo pretendote se ti, së kur kishtë, kështë thonë të shi, nuk e di. E kuptova. Mirë, inderuar, urojmë dhe shpresojmë që të bëtë diçka e mirë për juve. Faleminderit shumë për telefonatën. Shkoj me tjetërën në 04-234-4720 në 069-670-24. Mirë mëgjes, telefonata? Alo? Mirë mëgjes? Klevdi? Po? Mirë mëgjes, uroj për emisionin. Faleminderit. Dhe jo, kemi një problem. Më thuaj.
Ministria Financave nuk ne ha fare numri e telefoni që ka vend dispozion për këta dërshërbimet e për njekur e politik. Me të kusë të bësh... me ta. Pse, po, pse nuk zjetë që ti bësh një letër me shkrim? A, mira, se do të dërëmë t'i bëjnë letër. Ata thonë, shkon atje për të kuar dhe fërë telefon. Telefoni se hapën? Mira, se të rojë shëndet. Falenderit. Edhe juve, shkëmë telefonat tjetër në 04-2344-720-0619 670-24 ora 7-24 minuta, kjo është pjesa e dytë e emisionit. Alo, përshëndetje. Alo. Urdhro. E fola para 2 minuta shumë, po, ara linja e prejtë juve, nuk e di. Po, kishe, ke di shka tjetër më shumë për thënë. Po, kisha për, se a, më falë. Mora si përgjigje. Po, përgjigje për çfarë? Se shkova atje, prit pa se përgjigje, qa më rrugë mund të djeka, qa të bësh tjetër, po, unë i kam bëta, e shkova atje ku, ku shkohet në bashkit madhe, atje, edhe më sanë që s'ke bo këte aplikimin, fillim fare, tha. Po mirë ma ju ja keni heksa një 10 vetave dhe një 3 vetave ja keni dhënë. Ato sa do t'i pagujnë, do t'i kvejnë legat. Për cilin rast e kejo, zotri, për cilin rast e kejo, për atë që del me nënta? Për cilin... është, për këtë mërë, bonus një qëras më burë? Bonus një qëras nëse nuk e aplikuar në kohë ndëruar, nuk e merë. Po mi, po pëse kanë... Cilin? Nga kanë hejë shumë vetave këtune, po disa e kanë ja kanë marë. Nuk e di. Se kush e ka marrë dhe përse? Shiko, unë e ka marrë 3 vjetë, më falë, e ka marrë 3 vjetë, të shika nga 4-5 mujë e kanë prej. Arsyeja? Arsyeja për kështë s'keni apliku në fillim, kur ra tërmeti. Po ju në aplikim, nëse s'kishtë aplikuar që në fillim, nuk e merë një 3 vjetë. Po pra, atë e se e muare, unë i kom bojë gjitha letra, di, sa kështaj. Nuk qëndron kjo atërë. Ose mos ka vonesa, shiko, tani juve ja u kanë komunikuar që kanë hequr, apo mos ndoshta ka vonesa? Ju mos na japin lekë atje, na kanë komunikuar, thotë ju ja kemi hek nga 4-5 vetave, sa jemi ne, dhe tymë palat. Lekë që kemi hek nga shpia, që na orshem shpia. Ndërkohë çfarë ndodh me shtëpin? Me shpin, o e shpia o rëgullu. Kemi hymë mrena. Apo qa bonusi do moti? Jo, nuk po themu, nuk po themu, po që se të ta eqë gjithë, jo vetëm për 4-5 familje. Falemderit, ndërruar për telefonatën. Ne kupton tani do të thonë është rregulluar shtëpia. Kanë hyrë brenda dhe do... Kom... Okej. Okay. Numëro deri në 10 nërti. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Gjodi. Urdhëroj të ruar. Atere, jom përbal televizorit dhe ju shikoj gjithë ditë. Përshëndetje. Tani kam një problem i qytetarë të nga Tirana. Po. Po. Kam një vla timin, Gjodi, kam po. Një vla. Është në moshën 62 vjeç. Është shurdhën e mes. Nuk ka fol, nuk ka dëgjuar gjatë gjithë jetës, as nuk i ka këto mundësi. Punon akoma, është në punë, punon këpucar. Të lutem, do të më shpjegosh. Si është problemi i këtij njeriu që sa vite pune duhet të ketë? Çfarë mundsi kemi? Për çfarë sa vite punon do të thotë për çfarë? Për pension fleqëri. Si gjithë të tjerët, e kupton, nuk ka ndonjë nuk ka ndonjë specifik. Jo, nuk ka asnjë specifik veçantë, domethënë 15 vite e lart për sa i përket viteve të punës. Vitet e punës i ka 9 vite i ka në librezë, Lodi, 9 vite punë në librezë, qysh në kohën e vjetër të partisë, dhe 14 vite i ka të paguar siguracionin që i bën 23 vite punë gjithsej. Okej, okay, patjetër. Tani në që mosh desh kërë njëri në pension? 65 vjeç. 65, Po, si gjithë të tjerët. Me kuptoni dhe nuk ka asë një lëre alternative tjetër, e? Jo, sigurisht jo. Vetëm nëse ka qënë në një profesion të vështirë që ka pastaj pensionet të... Jo, profesioni ti është këpucar. Okay. Jo, nuk... 65 vjeç që dashu. Në 65 vjeç, e? Po. Mi, të falenderit. Falenderit. Juve për telefonatën, shkoj me tjetërën. Alo, përshëndetje. Një mjes, Klodi. Një gjesi dashur. Jena invalid, jam po... E, në gjoma të shtesën e kryeministit, no, se u kvutaj po... Por ne invalidët s'pori pensionistët, fa. Ne vetëm pensionistët, tha, në fakt. Po si është kjo punë? E. A mund të lezej... A mund të lezej shtjetë gazetën sot, se ajo më duke se kishtë gjitha kategoritë, po... Unë sune kapa. Ta shos se dhe unë se kam për momentin dhe ja u them pa tjetër. E, se ne invalidët, do më thënë, ne së në ta gjoj. Okej.
Hajt, shpresoj që të jep. Më vjen disa pyetje tani. Faleminderit juve. Nëse për shembull një ndërto është t'ju pyes në lidhje me bonusin për pensionistët, për qytetarët që dalin pension për herë të parë pas datës 15 prill, jo, ata që dalin pas datës 1 prill nuk e përfitojnë bonusin sepse në momentin që miratohet vetëm Këshilli i Ministrave, efektin e ka nga aty dhe te përpara. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mund të flas për çfarë mendoj unë? Po, patjetër. Mora shkas nga kjo që foli dje Dirama për ngritjen e pensioneve për çfarë ishin këto. Po. Po mirë, ky popull i Barham siç ka hangër kohën e monizmit na din delen e na din ai. Pse më zoj? Po sa herë del atje që thot një gjë dhe asgjë s'bëhet. Po, ky e din që s'bëhet, e din e transmetohet, po ajo fjala jonte për kë? Po zoj, po për çfarë ke fjalën zoj konkretisht? Konkretisht për këto, pa që thot dhe, sa do jap shpërblim, edhe nuk dha. Do ta marrësh në prill pra 50.000 lekë. Po ta shofim, po e dije që aje ka provotimet të gjë. O zonjë, do marrësh në prill 50.000 lekë, nuk e di për çfarë ka, po të duash mos e merë, po ka 50.000 lekë në prill. Jo, më një, ne halëgjemi, marrë, po puna është që pse lozin me neve. Po si, pse lozin, pse ju japin? Si ta bëjmë pra, se kur si japim, se si japim, kur japim, se japim, si ta bëjmë tani? Ama, no, Klodi, po ha, zonjë, tani se, jo, jo, e di unë, e dashur, unë e di, po, e di si është, o zonjë, unë e di se qarë bëhet, e di shumë mirë, po, kjo është hipse të vrava, zbriset të vrava, më kupton? Tamam, ashtu. Po, ha, pra, që të themë, tani? Ashtu është. Mirë, të përshëndese, faleminderit shumë për telefonatën, ditë të mbarë. Okej, shkojmë tjetër, alo, përshëndetje, pas kemi kohë. Alo? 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 Përshëndetje. Mirëmëngjes. Po, doja të pyes një për pensionistët që dalin për herë të parë në pension në muajin prill, mirë po pensioni ju fillon pas datës 15. Do ta përfitojnë bonusin? Si dalin kur e mbushin moshën, zonjë? Ajo, domethënë, matësi se kur del në pension dikush burr apo grua është mosha dhe jo se kur gjenerohet pensioni, sepse ti mund të dalësh në pension në datën 30 mars sot dhe pensioni të më dëgjon zonjë? Po, ju dëgjoj. Kur mbush moshën personin e fjalë që është interesuar? E mbush moshën më 18 prill. 18 prill, jo, nuk e përfiton, zoj. Nuk e përfiton, jo, falemde. Sepse është, duhet jetë për para 1 prillit. Pra sot dhe, kush del sot dhe nesër në pension, e përfiton atë. Faleminderit. Juve, faleminderit, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Në Tirana, flasin? Po, një mëngjes. Unë kam burin në kemp, ka 3 vite që ka dalë në kemp. Dhe kur i kam kërkuar vitet e pensionit atje, 10 vjet që i ka punuar në ndërmarje, nuk ja kanë gjetur. Kurse unë me këtër e Albania i kam gjetur. Në ndërmarje bujësore? Jo, në ndërmarje uzina traktori. Pra, është futur në Albania dhe vetëm aty nuk i ka gjetur, apo as të sigurime shoqërore? Aty i kam gjetur, kurse në... Ata 3 vjet nuk i kanë gjetur, në kanë të përgjigje që ne nuk i gjejmë, shkon lundur, gjej vetë. Bëj një kërkesë me shkrim tash. A punë, e desha të pyesja edhe diçka. Po, patjetër. Zyrat atje nëse të shpërman kohë? Jo, prandaj thash bëj me shkrim. Po me shkrim kujt ta dërgojmë institucionit? Patjetër. Vetëm me shkrim, sepse fizikisht nuk. Po, faleminderit. Juve faleminderit shumë për telefonatën. Presim tjetrën. Alo, përshëndetje. Klodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po unë jam kështu invalid i plotë. Marrim ndonjë kështu nga këtë pensionistë. Ja, vetëm për pensionistët do të thamë, në fakt. Mirë, hajde, të përshëndetje. Edhe unë ty, faleminderit shumë për telefonatën. Në presim tjetër në dy numra që i keni në djathtë ekranëve tuaja, 069-670-24 dhe 04-2344-720. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Ta shti faleminderit atje kryeministit që më ndoi për ne pensionistët. Po si e i që merë 400.000, 300.000, unë që marë 100.000 lek, 50.000 lek, do në ajapin e i? Po. Po jo, i duhet të rrisë pensionës me përqindje, se unë ka paguar 24 vjetë. Po të rrisë me përqindje ata që kanë më shumë, marin më shumë. Ore, si pas kategorisë që ka dalë pensionisti, unë për shemë unë ka paguar 24 vjetë në TPLN. Po. Në kooperativës kam gjetur 3 vjetë, na 9 vjetë punë, gjeta 3 vjet. Ja kuptova. Mirë, zonjë, se këto janë debate pasaj që nuk, domethënë, kjo gjë nuk ndodh. 50.000 lekë do marrësh.
Më kupton? Okej, okay. Falenderoj shumë. Presim telefonatën tjetër. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Po. Ju uroj një ditë të mirë edhe shëndet keni zoti Klodi. Edhe juve dashur. Po, më thuaj. Mora për të falenderuar kryeministrin e Shqipërisë. A filluat me falënderime tani, aman? Po ja, ja, da falenderoj se na ka shpëtuar, na ka. Mirë. 50.000 lekë që nuk di çfarë blesh me të. Mirë. Me kanon 50.000 lekë zoti. E më mirë ti hani gëzuar. O ka një gjë, o nderuar, unë e di çfarë kuptoj në këtë gjë. Në momentin kur u tha që nuk do jepet, filluan pensionistët. Dhe me të drejtë në fakt. Që pse s'do na japin, po. Këta janë kështu, këta janë ashtu. Tani që jepet, po pse do na japin, na janë paket, çfarë do bësh? Po hapra tani. Po 50.000. O i nderuar, më beso, i dashur. Edhe 200.000 lekë po të merrje për muajin prill, nuk do të zgjidhni nga situata si pensionist. Sepse nevojat janë të përditshme dhe të përhershme. Unë po them se kjo një lëvosh që nuk i hin kuj. Ai po, mos e merr. Mos e merr. Mos e merr, çoja ndonjë familje në nevojë nëse nuk të hyn në punë deri. Jo, kam shumë nevojë po. Dhe më mirë të marrë trisi pensione se sa të shkojmë lesh për poshtetarët për ato çaja ato ngrohje se thashem se, tek i kamon, me rritë pensionet se me 70.000 lek pension të smajnë do të ilaqët tona, vla. O, po e di, mo, e di. E pra. Kam 6 vite që e boj këtë gjë. O, këtë, më se vike se falenderova kërbinisë. Të më vike që... Në të shpëtu ma 50.000. Të më vike që mua? Jo, jo. O, i dashur, o, i nderuar, më të gjo pak, më të gjo. Unë jam aq i zoti vetes, vla. Sa e nxjerr bukën e gojës edhe nga nuk e di domethënë. Kështu që po e di më se kam nevojë un as të falenderoj as të mos jem mirënjohës dhe po, pra. Jo, jo, nuk e marr un ti bëri ironi që e falenderove se un e kuptova. Po. Bëri ironi, okay, bëri ironi, po ka një gjë, ka një të vërtet kështu shumë një domethënë, ky është problem social dhe problem shumë shoqëror, kjo paqëndrueshmëria jon. Si shoqëri. Ti pse? Se thash të pak më herët. Në momentin që u tha që në prill nuk do ketë gjë, e tha ministria para disa javëve. Njerëzit filluan dhe me të drejtë, po patjetër. Pse s'do na japin ne kështu, janë rritur çmimet, do shtritur dhe me shumë shumë të drejtë. Tani që u dha, po pse do jepet, pse do jepet kaq? Po, ha pra tani. Falë sekond, lutem edhe i dhas kam. Por thuaj gjithë ditën, s'ka problem fare, thuaj gjithë ditën. Jo, jo. Por me 70.000 lekë pension. Po ku... Unë që jam 66 vjetë të më përpune atë përgjo, me 70.000 lekë pension, që mund të bëj unë që... Po kushe tha të kundër tënë, pa tjetër, dhe akord jam e ty unë. Po që, a i ma mirë të risi të në nga pensionet të bëjnë dhe qka së sa të jauja... Po shumë mirë do jetë, ma, o ndëruar, për mua isha la që ndronë kjo 50.000 lekë që gjithmonë. Çdo më thon, patjetër. Po ha pra çfarë themu? Faleminderit juve. Turoj gjithmia. Kojm në publicitet pas pak themi pjesën e tretë. Misionet ora 8:01 minutë në 04 2344 720 069 670 24, numrat e kontaktit për mes të cilëve mund bëni pjesë e misionit. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Te Pelena, ishmi atori mi njërës në Malien. Po. Uroj shëndetje për punimet dhe... Po, për punimet e samitit. Shjarimet e popujt. Aha. Tani, në thota i zotëria, pensionist e mi njërës njërë janë në të vështira, në rezik, e thot 50.000 lek. Po nevoj kemi ne për një muaj. Aha. Ore, rogat dhe pensionit do të ngrien... Gjallëlik, jo hajni muajti, se unë do falç e rri 5 muaj, ëh. Aha. Tu as e puno. Okej. Okay. Ai bën për fushata. I bën për se bën. Te hedhë dorë, ja lën rinis. I mor se ka këtu me shkollor. Jo t'ja lën rinis, jo, jep janë ju rinis, jo t'ja lën ata. Po ne jemi detyruar tani, tani e ke ndonë. Po pse jeni detyruar? Po ku gjaja japi pa? Rinis mo. Rinis, o ndëruar, mos më futa një politik. Gjithë mirën. Të të tre minuta, 04-2344-720, u qiko, nuk dali vetëm ata, për është problemi juaj që shini vetëm ata. Që që ka dhe ka pasur alternativa. Alo, për shëndetje. Për shëndetje, Klodi. Mirë se erdhe. Për asistentët e ka bonus. Nuk është në gjoj, dashur. Sa vëzë gjo? Jo. E kalos mirë. Edhe ti. Kalos. Ditë mbarë, ora 8:03, kjo është pjesa e
tret e programit për sot, e jente data 30 mars 2023. Alo, mi mëgjesi? Mi mëgjes. Mi mëgjes. Klodi? Po. Klodi? Klodi, jam ule zërin televizorit, t'lutem. Po, po, kam qonë zero. Ule, ule fare, t'lutem. E kam ule, në s'ka. E më mirë, fol, dani. Une jam një pensionist, po. Dhe ka da zoti që më ka rënë rasti që të dhëtoj në për Evropë. Me ka bërë për shtypje këto dit, ajo premtimi këllicit për të... Nuk kemi në politik, i dashur, të lutem, je jashtë formatit, i nderuar. Jo, nuk kam të bëj me politik. Po me politik është kjo, përsa ko përmon dhe emrin një kandidati, politik është, falim derit shumë. Mie që e kuptove, falim derit shumë. Nuk kemi politik në emision, i nderuar. Informacionet politike ndiqin gjatë edicioneve të lajmeve, gjatë intervistave të ndryshme, në fushat po ashtu fushat një mujore kur tjetë me gjithë kandidatët pa përjashtim. E kupton, ne jemi këtu për mision tjetër. Telefonate radhës, më mëgjesi. Alo? Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Rëjtë zoti. Rofsh, falinderit. Me kësaj përgjizja ati ku ka shkuri rinja shqiptore ati që ta përgjizja shqiptore. Ku është rinja? Në po do me e thonë atë që kam shpirë dhe në zemër. Ha? Ka shku të plaku, sem në shqiptore ka shku të plesht e tonë butë. Të pastru plesht e tonë butë. Ka shku në nurët tonë butë. Rinja shqiptore. Djelë kanë shku të plakat e butë. I tu ka shku rinja shqiptore. Këtu i kanë qu me mytë mi në batë nënës. Mirën, okej. Mirën. Këtë një gjëtë rese, këto i kemi dëgjuar, kemi nja 5 vjetë. A, të i zoti, a ta për i zoti rëzë. Falem derit, edhe ty. Ditë mbarë, 8 minuta, shkojme telefonatën tjetër, alu për shëndetje. Me Klodin. Urdhëro, Klodia. Zoti Klodi, mirë mjesë. Po. Më përqenë për moshën që keqët si e jote, për të sejmë një diska. Më thuaj. Ruaj durimi dhe masu, si ta shpjegoj, masu depreso. Të depreso. Të parë. Nësë ka do në qytetasët, kejnë durim papa. Si, të depresojë burë qëtu, apo? Jo, nga qytetasët, kejnë lojloj... Pa, jo, pa, jo. Në falës, jo. Jo, i falur i, po, mos ma qaj halli në këtë drejtim. Ta kam studjurua dhe njerë që të beshë dhe curi gazetar, dhe i kërkesa i me i numër 908, të një antenë të shtri, se nuk mund të komunikojë do të me... E kemi për cilë atë në ndërruar, po s'kemi marrë përgjigje, me thënë të drejtë. Falës, e me shpirë, për të asemi e një mëshatale. Jo, s'ka gjë, mosu, falim derit që në morë. Për moshin që ke, ruaj, atë durim që ke, zotit a beth ma. Rosh, falim derit shumë. Presim telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Më shumë se kaqë, s'kam që durojme, po urdhëro. Mirë mëgjes, Klodi. Kjo bonus janë është vetëm për një muaj? Po. Po muaj në prill, apo e marrim në maj? Jo, për prillin. E merë në datë nesër, pas nesër, ku i bje? Po mirë më djallë, as i vjen tërp për të pensionista që kemi punu një jetë. Na mashtruje si ku kemi datë lindjen vetëm për një muaj. Për një muaj tjetë, qa jemi si në natë? As jemi pensionista. Aha. Uh-huh. Une nga familja jeme kam 20 antarë. Po mirë, ozoj, po ka një gjë, në 10 orë morët, në janar morët, në prill po merrni. Kështu që nuk i bie një muaj. Ai faleminderit sa gjithmonë. Po jo, ai faleminderit, po shikoj, nuk ka lidhje për faleminderit kjo, duhet bër më shumë ozoj. Po them që ai mamës na kesh qi 30.000 lek, muaj për muaj. Se sa tallet me ne si fëmijë për datëlindje. Tashi unë e përfaqësoj një familje nga 20 antar, duhet me votuar. O zonj, atëre, të them një gjë, ju that 30.000 lekë apo jo? Ma mirë muaj për. Po mirë, po 5 muaj i keni marr pastaj pra. Por na? 5 muaj i keni marr pra atëre, nga 30.000 lekë. Sepse në po ja të ta shpjegoj. Atë ku votohet nani? Jo, atë ta shpjegoj. Po. Në 10 orë morët 50? Po. Në janar morët 50? Po. Në prill morët 50? Tani, 150, pjestoj për 5, nga 30.000 lek, 5 muaj. 5 muaj, po shta tjetë? O yll, je shumë e mirë. Po se tani, nga një muaj dollën 3. Tani, me longa i të tjetë dalin 5, se s'ka... Si t'ja bëjmë tani? Tashi do t'ja bëjmë këshumë. Do e marim këtë 50.000 lek. Po?
Mun shmit më ka niku në zvetën qyqe, jam se ka niku dhe mëse... 30 antarë të familjes të okay. Me menon të me fli, edhe votë për nesh më prese. Po mi më zoj, është drejta juaj, e dashur, është drejta juaj, është drejta juaj, zonjë, nuk futet njëri ta ju pjesë. Kjo ka marë fund të shpinë bësh. Kutia e votimit është e fshet. Shpinë bësh, tarna jo, jemi të malzumë të shojnë një mes mrena. Dallet me ne, po jo më bie në këtë shkollë. A, ka dhe një gjë tjetër se më falë se nuk e thash. Ata që nuk e duan 50.000 lekësh nuk janë të detyruar ta marrin. Mor për t'ia marr, inshallah, ja 500 për t'ia marr. O, zot, faleminderit, o, yll, më knaqe. Gjithmia, zot i trurit. Faleminderit, edhe ty, po ashtu. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë? Mirë, si jeni? Ore, duhet të japim një shqetësim e burë, kemi shqetësim përdiqëm. Kama? Të kje kilometrë 7, tu të këbila. Po. Ore, problemin madhë me këte rrugën dëtësore, më bo rrugën dëtësore, cop, cop, e frikshme është, vërteta jo, po, e frikshme është. Po, shumë keqë më burë, që bo kjo kryetar e bashkisë më burë? E kemi përcjell disa herë, në fakt, si problem. Ore, kjo s'ka për të mojnë atë si votë për kasajnë, kjo vetëm për kësaj gjesi që bo, rrugën dëtësore, të qa gomët, zot ditë, të do mos ata femrat që përdorin makinën që nuk e din. Qa kjeme femrat ti? Ore, nuk e kam me femrat dhun, po unë... Po për shaka, po, ej, shiko, o, i ndëruar. Jam shofer kamioni, po pra po, po ju më nuk e thash për keq ato, e thash për batut. E kuptoj. Se na ndodhi një makinë dhe unë i them bashkëshortes time që sa keq eska kjo makina, do jetë ndonjë femër me siguri. Me shaka. Kam shumë respekt për ty, po na ne këtë shqetësim. E disa herë keni përcjell, po të duash, më jep numrin që të jap të gjitha linqet në YouTube që kemi përcjell atë rrugë, por kjo s'do thotë që nuk do të përcjellim prap, dakor? Është turp. Kështu që më patjetër që po. Është zemra e Shqipërisë, është kasa, është çetëmun. Por e merë milion e euro të ardhme këte nga nëmërë. Këtë totalisht të drejtë. Këtë totalisht të drejtë. Unë paguj 5 milion lekë në vitë. 5 milion lekë në vitë se kam i magazin që e kam dhonë me qëra. Edhe, aji nuk ma frasi shërbime. Që bo që? Dhe kur e ka morë bashkinë që me? Që bo këtë kësho? Këtë të drejtë në ruaj që? Thua për atë, edhe ne kemi për cilë, kemi kaluar në atë rrugë. I të prënë të pëjmë, anë e shkotu i mjela, anë e për trepë, anë e ka një qenë të talë me podrë, që bëgjë të shumë. E, kuptoj. Inderuar të përshëndes, falimderi që në more, dhe pa tjetër që do të kemi në vëmendje, sigurisht. Në ditë mbarë, shkojme telefonat tjetër, alo, përshëndetje, dhe jo vetëm, në kërgjinë. Alo, ule zërin televizorit, të luta? Mjes, Klodi. Ule zërin televizorit. Po, pa tjetër. Avash, avash. Po, po, po. Okej, okay, okej, okay, po. Njëre thashu, po aty del shumë. Pa tjetër, Klodi, mirëmjes. Mirëmjesi. Të urojmë për emisionin. Shumë faleminderit. Ne pensionistët ja hodhëm këtë herë. Pse, mo? Me 5.000 lekëshin, ore. Aha, në kuptova, thashë që ndonë. Ore, është nderuar e më bërë. Dhe e pacin në lëmën të mrapën e dhe i mërë. I kjerë ata mërë. Prillë. Si talët me ne pensionistët, mërë Klodi. Po. Atë shkredit me ere. Halal, halal e pas, halal se ka gjetë dhe talet. Ok, ok. Zvat futëm më në diskutime se nuk e disi. Po, po, faleminderit edhe ju, faleminderit ndërruar. Në ditën bakë, në presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Me qa po më gjurë? Me lastiqe. Alo, mi më gjesi. Alo. Klodi. Mi më gjesë. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam aji personi që mora në Kuqova para 2-3 ditë, që i dhe ashtë nëmë që kam djani së murë gjerë të rëndë. Se po. Mundë që në në mendorë. Po. Po vjen policia për ditë ambulante për i bëjmë nga 2-3 qërpera. E di ndërruar. Po për momentin nuk është se ka. Sa vjetë që ishte djali dhe njerë? 27 po, për momentin nuk është se ka në një zgjidhje. Do të lutesh ashtu të sa të shpërbim se Zoti i ta shtrojë prapë në spitalin e Vlorës. Po pra po, por çështja është nuk e pranojnë, kupton? Nuk e pranojnë, ëh? Jo. Ja. Është i pavetdijshëm, është agresiv, është shumë agresiv. E di ndërruar. Megjithatë do mbetemi në kontakt. E di, e marr me mend. Falenderoj shumë. Do mundohemi ndërruar se nuk është vetëm në dorën tonë kjo, kuptoni dashur? Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Asgjë, asgjë, të lutem. Një përshëndetje ne avim nga. Do ta masi vriu nëse ti Gjorgjit mashtroi djalin. Okej. Okay. Të përshëndes, faleminderit, i nderuar. Përshëndetje nga Stokholmi në vjen Ertil.
Mirë mëgjeset mund. Alo, përshëndetje. Alo. Okej, okay, u largua. Pa problem, presim tjetërën. Mirë mëgjes. Alo. Nga Italia, mirë mëgjesit gjithve. Telefonata mirë mëgjes, përshëndetje. Alo, flisni. Alo, Klodi. Alo, po, Klodia. Përshëndetje. Po. Po, e që ja mërë menja këti kryminisë, do të na blej gjithë pensionistat me 50.000 lekë si derët në bazar. Lekët ja marë, po votën do t'ja japim. Po, mos ja jepim, është e drejta juaj, da shu s'ka lidi farë. Po, që do më burë, që është këtë kërruaj kryminisë, talët me pensionistat. Që të themu ndërruar, nuk jam as këshiltaras sekretari kryeministit. E kuptova, e respektoj shumë mendimin tuaj, të falenderoj për telefonatën, shkoj me tjetërën, alo për shëndetje, që a mendimi këtë një këti. Po, mare, për ato pensionet me Italinë, me qarë pike janë, digjë? Në pikën përfundimtare ndërruar, por ende jo ajo e mënyrës se si do të funksionoj. Shpresojmë që të bëhë sa më shpejt, pse jo. Mi do ishte. Por që ka ecur goxhasi si marrveshje, ha? Ndryshe me Greqinë që s'ka filluar akoma. Do të thënë s'ka akoma gjë përfundimtare. Jo, ndër, për momentin jo. Të uroj gjithë të mira ditë mbarë. Edhe ju, të njëjtën gjë. Ora 8:15. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Teodi. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Të përshëndes edhe unë. Lutem, po ke mundësi kjo rruga freskut me një banor jam, ka një 3 vjet na çmendën. Prit prej Zotit, më dhe. Cila nga, se ka disa degzimat, cila nga fizika bërthamore? Kjo e Thesarit. E Thesarit. Po është dhe një shkollë këtu, dhe kjo shkolla skandal, këto fëmijët kalojnë si për makinave. Pra, rruga dhe shkolla, dy probleme. Rruga dhe shkolla, këtu të Thesarit. I përcjedim sa po të mbarojmë. Falimderit, më. Edhe juve falimderit. 069-670-24 dhe 04-234-4-720 mund të shkruani edhe në Instagram profilin tim Klodi Karaj, ora juaj. Alo, mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Ulen një zori në televizor dhe flisti, mirëmëngjesi. Alo. Uleni zorin, uleni zorin televizorit. Uleni, uleni. Mirëmëngjesni. Po. Mirëmëngjesni. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes, ju dëgjoj. Sini, mirini. Mirë, sini ju. Jam nga Safari. Aha. Dhe nuk vendotrisim me shtëpive, se s'kemi emi të liqëtrojeve. Si, si, çfarë jeni? Nuk kemi emi të liqëtrojeve. Të lista e trojeve? Po. Çdo më thani. Ka tre bashkia të Berisim të Trojeve. O ndërruar, për çfarë keni aplikuar? Urdo? Për çfarë keni aplikuar, them? Unë nuk kam aplikuar po 2010-ën i bëra me them çfarë të bëra dhe Luizin dhe Razi me këto dokumenta për arsyeja në Elbasan. Po për çfarë keni aplikuar pra? Për shtëpit. Për certifikat pronësie. Po, kemi shtëpi këtu në fshat. Po, dhe pse nuk ja u? Po, tani ka shumë probleme se to ka shënda dyje. Mhm. Okej, mirë ndërruar. Okej, okay. Shkoni te një noter në mënyrë që të orientoheni sepse mund të ketë ndonjë problem specifik ajo. Telefonata më mëngjes, përshëndetje. Jemi drejt fundit të pjesës së tretë. Alo. Mëngjes i Todi. Mëngjes i dashur. Urime për emisionin. Faleminderit shumë. Zotit na rrof inshallah. Edhe ty më. I përshëndetje speciale për stacionin tuaj për Ezanin Muhammedan të jetën në Nishkar. Patjetër. Faleminderit shumë. Ju ndroj që dhe personelit. Falenderit dhe juve që na ndiqni. E paro, e dyto. Jam pensionist i 2014, nga Farga Fshat, Aslani jam. E, akoma, akoma, me aq vite do jeni, me 35. Ha? Akoma nuk është marrë ai vendimi. Po hapa, kush e ka ndoar, ose kush e ka ndoar më javë? Se di, drejtoria e sigurimeve. Po thuj pra disa, por i mirë i është burë sotive, gjithmej me i drejtori, po. Nuk e shamne. Tu je sa fiton fiton se ursa 6 vjet jam sa fiton fiton i vjen në YouTube bëj javës. Po bra.
E shalom një gjatë, që këtë atakoj dita. Ore, më thot Nertili, ti e i gjelit apo jo? Po, po. Po, pra, i është Nertil. Po, okej. Okay. Faleminderit shumë. 818-04-2344 720-069 670-24. Po s'kishte asnjë. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhrozoj. Oklodi. Urdo. Oklo. A moj zonj. A tu doftë në na jote. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes o jull. Që shë pive ka thënë për mua? E dhërën. Piva e ktheva, kështu dhe piva. Po qa pive, shë unë atë. Po dhe ajë që unë i pive? Po se di, ke pive në këtil? Po, dy thot. Keqë në najote. Po ti s'ke pira si? Se jetë e shëndet të mora për të shu. Po ti s'ke pira si kafe sot? Ja në në Vlora. Asë një kafe s'ke pire sot ti? Po ja pi, ja pi unë, se pas faret. Po ja, unë po bëj kosi ku e kam tu dhe edhe piva, po ja pi edhe. Unë jam kreva dhe ta bëj, po ti da pi sa ta i kjun. Fredo. Mirë të put fort, se po ndaj edhe ty rrashtë. S'na the në i gjithë të bukur sot. E duke si ti qenë, apo jo, nejse. S'na the në i gjithë bukur fare sot. O të keqenën. Qa të themu në? Në i gjithë bukur, qa bota në i ka Vlora për shumë? I shikadu, jo në në ti. Sa ngrije munë? Mm-hmm. Edhe mende ne kam aty të numri jot. E atë deri sa të marrosh ti, as puna zonatun. Po, po, edhe kur jam mirë jot, na shiqje me pamundur. Ku di u sa i mirë jot, zotë? Po mirë, drekën kur e bën ti? O, drekën kur e bën. Po bëj drekën, se ku shi qa do bëjmë neve, po jo. Po mirë, të viju me Nertilin për shumë, qëfar drekët mirë do në bështë? Për zotin, në mbanë nani në vala i. Ajo nën luma, jo, luma, jo. Okay. E pusë dhe atë për hatrin të nëse e flori, keqë në në jotë. O, jullë, falim dejë, për shëndesim shumë. E, në Vlora, po atyre? E, në Vlora. U është kreta unë këte, qështë atë bloj misër e am grurë, jo, bloj grurë e am misër. Se të bluash misër, po pra, se të bluash misër dhe ta është grurë është mirë, po të bluash grurë dhe ta është misër, kjo është. E, bluajm grurë dhe am misër. O, zotë, mirë, o jullë, falenderoj shumë. Zotë i pratë gjazin të më pratë bëzën të keqje në najote. Gjithë se mirë. U vetë përshëndetë, përse këtu jam e ty, unë satë më bërështi. A tyri, mos lëviz, të falenderoj shumë. Gjithë mirë, qa. Okej, po jo, më jo. Alo, përshëndetje telefonata, më mëngjesi. Si jeni, mirë, si kaloni. Si jeni ju. Mirë, faleminderit. Po. O, Flori, dua të të pyes, këtë që jepe dirama 50 milionë, po, do të marim çdo pensionist, apo vetëm kry familjari? Të gjithë pensionistët. E dyta, po kjo është bonus, apo është... Bonus. Kombesim si e dritave? Bonus, zonjë. A, nuk është kombesim? Po. Dhe dyta, kam një problem... në Tiran, këtu të rruga Besimava, jemi tre pavate, vajtëm 20 vjetore, i bëri deri aty të pavati në cepter, ne kaqë vitre nuk na i bën, ato taksat ne i paguan. Qfar nuk bën rrugën? Nuk na bën rrugën, ore, shpirti nga dinoni të keqe nëna, atu bërë. Ku është kjo, ku është rruga? Rruga është rruga Besimava në fund, është Besimala. Lokali, Britani. Okay. Mos në thua e emra lokale se da bërë reklam pa lektani, të lutam. Jo, që të orientojnë ju. Okay. Faleminderit, Edim, pa merak, Edim kush rruga, Besimalla. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo? Alo? Urdhëroni. Po. Me Klodin flas apo jo? Klodi jam zonj, flisni. Ah, faleminderit. Juve, faleminderit. Në atë parë dua të ju përshëndes juve personalisht. Shumë faleminderit. Kemi shumë respekt si familje. Faleminderit shumë. Kur qesh në juve atje, qesh me dheneve këtu. Më vjen mirë. Kemi një problem kështu. Po. Kemi aplikuar për marrjen e tokës, kemi përfituar me ligjin 7501, që në 92. Po, më thuaj problemin, e dashur cili është? Edhe kemi aplikuar, po vjen qershori një vitë, edhe nuk kemi marrë përgjigje në kadastra. Të lutem, mund ta verifikosh? Ju keni aplikuar për certifikatë pronësie apo jo? Po. Si e keni bërë, në çfarë formë, në çfarë mënyrë keni bërë aplikimin? Marrëm dokumentat në bashkia. Po, në jo. Po pra, domethënë, e keni bërë me notar, e keni bërë vetë me adisa, me postë, si? Jo, në një qendër kështu internet. Në emër të kujt është bërë aplikimi? Ramo Mazaj. Ramo Mazaj, baba i Ramos? Ram, Taip. Okej. Okay. Mirë zonjë, të përshëndes e faleminderit shumë për telefonatën. Ditë mbarë dhe për ju. Ora është 8:23, kjo është pjesa e tretë e programit. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdo.
Dëgjova për këtë 50.000 lekë profesionistat. Po mirë, me atë 50.000 lekë vetëm një hall mund të zesh. Pse mos e shtoj pensionet ai? Shumë mirë do ishte. Po shton pag. Shumë mirë do ishte, patjetër. Po gjuna ai një hall të vogël mund zesh me atë 50.000 lekë. Imagjinoje tani sa është 50.000 lekë të vita. Do marr një gjë të vogël ose do mush një rrushimet e pastaj do t'i bësh emanes. Do vë prap në fazë. Kjo është sa për të mbuluar. Nuk zire në ale, nuk të shtoj të paktën të tjetoj ore të marrë dhe aji një frut ose të palej lachet të rafto që janë të gjitha me leka. E vërdet. Ashtë gjuna nga zotin 50.000 leka. Si të ngrë paga të grë dhe ata? Shumë i do ishte. Këta që punojnë dhe ju ngrit paga, nëse kur dalin pension dhe majnë një pak të pashme, të mirë. Për normalë, pra tjede. Shumë që ka pensionista që janë me 70.000, me 80.000, plus që invalidve që ishin me 118, ja u bëri 72.000 lek. Këto janë absurditete, nuk e di. Kuptova. Përmendimin tim është sa për të larë sytë kotë. Falenderoj, Klodi. Juve, falenderoj që nga telefonuat. Shkove telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Ç'to them? Alo. Urdhëro. Ule një zërin e televizorit, lutem. Po. Ule zërin e televizorit. Ja, da këte. Alo. Po, flisni. Jo, po të bëj një pyetje. Po, ta bësh. Jam një pensionist, bure grua, fëmijët si kam ngarkim, kam 20 e ca vjetë këtu në Durrës, bera dy herë kërkes për kombesimin e dritave me online, më kthehet përgjigja, je përfitus, po të refuzohet. Si është kjo punë? Çfarë më thonë? Tërë marrin kombesimin këtu në lagje jam të dur. Pse të refuzon? Sa kilovat argjon ti në muaj? Unë 200 nga 200 ashtu 230 kilovat. Nga vetëm një herë dy muaj kam paguar 3400 se më kishin vënë nga 80.000, nga 60.000, nga 90 e kam çuar librezën që në 2019 të fotokopjuar. Me kë jetoni në shtëpi ju? Unë me gruan vetëm. E kuptoj. Po më duket çudi kjo përgjigje domethënë. E prandaj edhe mua s'ma hapin përgjigjen. Unë bilem kam 20 e ca vjet këtu. E kuptoj. Si e ke emrin ti? Muzafer Pillati. Në cilën ku banon, në cilën njësi administrative? Këtu jam në lagjen 15 në Durrës. Okej. Okay. Mirënderuat, falenderoj shumë për telefonatën, ditë të mbarë për ju. Ndërkohë ne pak sekonda kemi, kështu që bëjmë edhe shkëputjen e fundit publicitare dhe kthehemi pas pak në pjesën e katërt. Reklama. Ritëm, ora 8:30, 04, 234, 720, 069, 670, 24. Kjo është pjesa e katërt dhe fundit e programit Ora Juaj për sot. Jemi në televizionin Ora News, në TV Ora, Radio Ora 96.7 MHz, live stream Ora News.tv, në TikTokun e emisionit Ora Juaj që përshëndesim gjithë, si çdo ditë me Nertilin. Ja. Lart janë shumë, kështu që s'po i themi emrat. Kështu që edhe po na çove mesazhe, nuk do i themi. Bëj shaka i rit mrekullueshëm gjithë. Alo, përshëndetje, telefonata mi mëngjesi. Si thon lart tani, apo si bën kë kot tani? Alo. Alo mi mëngjesi, ulë zërin e televizorit të lutem. Po. Më thuaj. Lodi. Lodi. Unë jam një pensionist. Po. Dhe unë di që tendrat dhe shpërbimet e, dhe më thënë, 2 muaj, 3 muaj, para votive nuk lejon në shkelje e kushtetutës të anenit 91. Pra ndaj, unë, që ne imi të ofenduar 60.000 e 70.000 pensionistë a janë. Po. Edhe unë bëjë sirje, që mos të amorit këtë bon, që talet me pensionistët. Okej. Okay. Pensionisti mund të ketë shtesë. Jo me një bon 5.000 lekë, se 5.000 lekë janë të jo vetë vinë, e talet me pensionistët. Okej. Mirë i dashur. Pra e unë i bëjë sirë të gjithë pensionistët, më të pranojnë këtë bon. Se o të diskriminuar ato pensionistët. Okej. Dhe ka shkelë kurse tutën. E kuptova. Nuk është i detyruar askush për ta marrë i dashur, kështu që në rregullje. Faleminderit shumë për telefonatën. Ditë mbar, ora 8:32 minuta, kjo është pjesa e fundit. Alo, përshëndetje, mëngjesi. Çega. Alo. Je. Yeah. Ule një zërin e televizorit. Klodi, Klodi, jam ule zërin e televizorit, do ju. Ule zërin e televizorit. Ne. Alo. Ne. Po, urdhove, dashur, më thuaj. Shiko,
Kam 20 vjet që kam bërë shtëpinë në Tiranë. Prime. 20 vjet. Kam vajtur me mira erë bashorti njerë që ka 2 vjet që ka vdekur, nuk dihet se sa aplikime ka bërë. Dhe akoma vetë atje më sorollatin, o zotëri. Po pse, çfarë do thonë dhe çfarë nuk shkon? Nuk e di. Ikse do të vim të matim, kanë ardhur një 20 erë. Me kam një muaj. Vajta dihet, nuk dihet dëshmë. Më bje dishmine tim shoqe, po më kam dekur burin, e mi dhe pra, pleq, nuk dim. Qoni të gjitha dokumente, dashur, ju lutem. Në më thënë, dishti proces, ose, ajo që do ju sugjeroja unë, në mënyrë që të mos vilin shumë vërdal në për këto procedurat e, dhe kleçkat e aplikimeve, shkoni në një noter dhe bëni aplikimin atje. Dakord? Të përshëndes e falim deri, ditë të mbarë për ju, kjo është pjesa e fundit, alo, përshëndetje. Alo. Mirë mëngjesi. Po, flasim nga Mallakasa. Po. Tani, unë kam një problem. Më thuaj. Unë kam 10 vite punë. Si pensione nuk përfitoj dot. Këtë bonusin e marim dot? Pensionistët vetëm? Po, pensionistët vetëm. Ne gjithë kemi vite punë, 10 vjetë kemi të tëra nuk marim. Po, jo ndërruar, sepse ti nuk je në pension. Po benja 2 vjetë që kam dalë una. Po si ke dalë me 10 vjetë? E, kam dalë si mosh. Jam 63 vjetë. Po zoj, të dalësh në pension nuk do të thotë të mbushësh moshën, por të dalësh në pension është të përfitosh pension, a? E pra. Jo vetëm me mosh. Po, kështu që është vetëm për pensionistët të cilët marrin pension, jo për pensionistët që janë vetëm me mosh dhe s'kan vite pune. Më kupton? Faleminderit, faleminderit shumë Klodi për sqarimin. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Shami, hum, po pse kaq bukur e ke? Kaq të bukur e ke Shamin që thua? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Urdhë. Sa po e dëgjova, po dëgjoj, kjo më së ka me sa keti informacion. Mm-hmm. Vetëm për pensionistët, për invalidët që jemi ne. Vetëm për pensionistët dashur. Invalidët jo. Ja. Okay. Faleminderit e dashur, shumë për telefonatën. Jemi fiks në 20 minutat e mbetura të emisionit. Ora juaj për sot. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, Rofshi. Për emisionin, bravo qoftë. Faleminderit. Bravo, bravo. Të lumt. Okay. Faleminderit shumë. Je në rajta e rajtë e gjithë Shqipërisë. Rof, bravo të qëmë, ke vesh të gjime, të dëgjoj gjithmonë. Gjithmonë, a? Po, gjambo t'jo, theme jesën mi, i laj, theme unë, a i eshtë, njeri i përsosu, njeri i gjallu, njeri... Bravo. Shumë faleminderit, ndërua. Faleminderit shumë. Do të marr përsëri. Sa herë të duash. Faleminderit. Dëroj gjithë jeta jote qoftë grua. Okej. Faleminderit. Faleminderit shumë. Gjithë mia dhe për. Okej, bukur. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Urdhroni. Mirëmëngjes. Unë jam Sali Lushka. Po? Kati nga Gjermania. Sali Lushka? Po. Po? Edhe unë doa të bëj një njohje. Me këmë? Urdo? Njohje me ndo një zoj? Po. Mhm. Unë jetoj që nga vitin 90 në Gjermani. Po? Kam basketuar një me Gjermane, po jam nga. Qa moshe ke? Unë jam 57 vjeç. Me qa merësh, punon atje? Po, kam mbaruar shkollën në kuzhinës. Pra punon kuzhinjer? Po. Po do shpëtoj ajo që do të vi me ty? Po. I bie që s'do gatuaj se, probleme ka zonjë. Po, kush tjetër interesuar, let më të marrë në këtë numër që... Kush tjetër interesuar, tani mos e thuaj dhe kështu, o, se i duke si kur s'ke respekt shumë për veten kështu, e ti pse? Urdha. O, besoj që... Edhe ti ke krijuar një lloj imazhi se si e do, se jo çdo grua që mund të thotë di do e pranosh pastaj. Pra çfarë duhet të ketë në një gjë specifike, në një gjë të veçantë? Po ti je të njëri mirë. Po. Tjetër? Të komunikojmë mirë me njëri tjetrin. Mhm.
kështu me radhë që vin ato punë pastaj. Ti, ato punë pastaj ashtu vin, me radhë. Mirë, shpresojmë që të gjesh fatin. Faleminderit i nderuar që more. Ditë mbarë për ty, 8:37, kjo është pjesa e fundit e emisionit. Ora juaj për sot. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje ju. O, Kleri. Po. Në si e tiri që nuk do ka marrin pension, ma japin mua. Ha? Në si e tiri që nuk do në ta marrin atë bonusin. E, dhe ti mendon që s'do ta marrin me vërtej, ha? Falëre tani çaj jaktë. Se e dua unë. Ata kanë bërë pyetje tani, ore kur është, sa kanë mbaruar telefonata që nëse marrim kështu kur më kush vërdat kjo se. Po, Elda, të përshëndes. Zbotnam, jo më po, ka shumë mesazhe po, jo se. Numrin tim atë, hino llogarin tim. Po. Patjetër. Po kam frikë se po ju thash do të thonë ma jep dhe tëndin. Pensionin. Okej. Faleminderit shumë, ne ju dëgjofshim. Faleminderit për telefonatën. Shkojmë me tjetrën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Mirëmëngjes, si u gëzit? Mirë si jeni ju. Kurse unë kam një problem tjetër. Po, se kjo u ezaurua më s'ka. Jo. Vetëm, me kujtesh. Kompani një herë, ka e dy mujë sa ka, atë deputetën dashësullam një shport, duke shku në parlament, duke thonë që populli po vuhet, po rrit dhe kësoa një këtë. Po, me ca ushqime. Po, me ca ushqime. Kurse unë kam menimin tjetër. Këto deputetët tanë të nderuar, që kanë kujdesin dhe të soj për popullin shqiptar, qofse ato punojnë në vend tjetër, mojnë në rogën në vend tjetër, që jam pedagoge e të thash, të linë rogën e deputetit, të punojnë atje ku janë të punu, edhe në orën 8 darkës të vinë në parlament dhe të bëjnë të ligjet. Se këtu rrogatje, populli me gjëmen të rrë fukara. Atëherë, që ose ative janë për shqiptarës, për shqiptarës, shqiptarë, shkojnë atje. Pse po bëjnë dy punë, tre punë? Po, s'ka një dhe këpër sem. Po, uno? Jo, inderua, por, okej, do më thonë, kjo mund të jetë një lloj gjëje morale që thua ti, po se bën dy punë dikush moral, nuk është, okay, ashtu jemi në rregull, dakor. Për moral po flas edhe unë. Ja kuptova. Për moral, se mosh rrog atje, rrog për komision, rrog për deputet, plus merret për pensionin mrapa. Mhm. A vashi çik, se populli po populli për 100 euro. Po, po. 100.000 lek pension, 130.000 lek, 120.000 lek pension, ku të shkoj këj popull? Po pra po. Qovë që jam të mëndë deputet, për qartë më qartë. E kuptova. Faleminderit. Edhe juve faleminderit. Ditë mbarë jemi në 15 minutat e fundit të programit Ora Juaj për sot. Dhe 069-670-24 dhe 04-234-4-720 si dhe në Instagram profilin tim Klodi Karaj Ora Juaj. Alo, përshëndetje. Ulja zërin televizorit. Si është e rëtit? Ulja zërin televizorit. Ulde. Si u gëzit e këtë? Mije, si jeti? Bjedera i ditë mu, e në vjej zarf. Të bjedera? Ha? Të ra dera dhe erdi zarfi? Po, në shokë të qërë i zarf. Kishte i zepi lekë. Nga bashkia. Kur e hapun, faleminderit shumë për mirëkuptimin, ju shpërblej me 20.000 lekë. Ore, që thua? Ane unë them, të qërqinat, palesa kanë morë për vete. Po pse, që ishte kjo zarf me 20.000 lekë? Po jema, se bona një nërë unë diku. Po pse nga bashkia? Po bashkia pra mo e kishte morë vesh që unë e bona një nërë. Shonë e puna e këtit. Ka thoni 50.000 lek bonus. Pse gjahen i mërzotni? Po hama se bëjnë sikur se të gjithë do të marrin, po hë? Ha? Të gjithë do të marrin, po hë, bëjnë sikur. Po pra? Mere, futën gjithë në është net. A i e di arkën e shtetit. Sa është, sa s'është. Ka që jetë. Okay. Inderuar, faleminderit. Uli azori televizorit. Shkërin telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjesi. Do më lidhësh pak me Klodin? Klodi jam. Atëherë,
Për atë pjesën e shitjes së makinave, për dokumentacionin. Ti e nga Durrësi apo jo? Urdhëra? Ju jeni nga Durrësi apo jo? Po. Okej. Okay. Mhm. Më thuaj. Nuk më duket se nuk jam nuk të dëgjoj mirë. Po, më, jo, nuk po flas, më thuaj, flisni ju. Okej, okay. Atëherë për dokumentacionin e shitjes së makinave. Mm-hmm. Është shitur makina e prindrit tim para një 3 vjetësh dhe shkoj sot të shoh. Po, rezulton emrin tuaj. Vjen, po, figuron në emrin tim. Edi. Edi. Tmer. Por ka dalë një ligj, më than, para një 10 ditësh që shkon vetë personi që e ka shitur makinën. Po, dhe detyron, po besoj që do doj pak kohë kjo. Derisa të zbatohet, por që po, ka dalë ligji, po. Më thuaj. Ka dalë ligji dhe është një pagesë prej 1200 lekësh, janë paraqitur pranë sporteleve, por nuk është i aplikueshëm akoma. Po pra. Prandaj thashë do doj pak kohë, pak javë ose muaj besoj, dhe do zgjidhet kjo, se ka shumë persona të cilët ndoshta pa dashur që të them ndonjë kështu, por që e kanë lënë shkaluar apo në vlerësuar atë kalimin e pronësisë së mjetit dikur dhe tani rezulton sikur keni akoba në pronësi atë mjet. Nuk është detyrë e shit. Megjithatë besoj se të shkojë të ndroj pronësinë. Bëhet që aty ajo zonjë, se dhe unë kur kam marr makinë, po themi, ëh, e kam ndëruar dhe kam bërë në emër tim, pa ma thon ai që shiko bojën në emrin tonë. Tek e fundit është prona ime. Megjithatë besoj që ky ligj për pak javë ose muaj do ta rregulloj këtë që jo, por më thanë që është gjaj i aplikushëm, po kur shkon të sportelet e dëpëshë të rrët... Po, pra, po, sepse nuk ka shkuar, po, sepse nuk ka shkuar akoma të mërëndaj, thashë, do duhet pak javë, ndërisa të konkretizohet, më kupton, po që do zidhet, kjo është pak, por e sigurt. Po problemi është këto kamatat që vazhdojnë këto gjopë... Kamatat s'ka lidhje s'doj paguash fare, e dashur, ju keni një dokument që keni shitur, keni aktin e shitjes, apo jo, të makinës, se nuk besoj që ja ke dhënë kështu fizikisht që urdhon dhe mjep lekët. Problemi është që këtu nuk po merret vesh kush i paguan. Kjo është gjithë problemi. Jo. Po them kështu që në momentin që ju e keni shitur makinën, besoj e keni një dokument që një akt shitje. Okej, kështu që nëse do të ketë pretendime për gjobat papaguara dhe ato do t'i atribuohen atij që e ka pasur më herët, ndërkohë që si ka marr ai, do hyn në lojë dokumenti që ke dhe që vërteton se e ke shitur në datën 2 prill dhe s'mund të paguash gjobën e 17 prillit. Më kupton? Jo, po flas për gjoba të cilat janë gjeneruar ndër vite, sepse i flas janë 4 vjet. E kuptova, e dashur për të njëjtën gjë thash edhe unë. Pra, nëse ti makinën e shet sot në datën 30 dhe nga data 30 unë që e blej deri në 30 të vitit tjetër marrja 20 gjoba dhe nuk i paguaj, dhe në sistem del që kjo makinë është e jotja dhe rrjedhimisht edhe gjobat janë të tuat, por nuk funksionon kështu sepse ai që merr gjobën nuk e merr me makinë, merr me emër të patentës. Më kupton? Jo, absolutisht, e merr me targën e makinës. E merr dhe me emër, e dashur, e merr dhe me emër. Tani gjithë kemi marr gjoba, mos bëjmë sikur dhe se ka marr vetëm me targë, ka marr dhe me makinë. Po gjoba është në emrin tim. Është në emrin tënd, po s'do e paguash, e dashur, tani un po them jo, të lutem. Inshallah dalte, okay. Jo dalte imi azoj, po s'ke si e paguan se kjo, ai mund të bëjë dhe një vrasje makinën tënde, s'do thotë që do futesh ti në burg se është targë e makinës, apo jo? Siç ndodhi sulmi në Aman, në Top Channel me një makinë. Okay. Faleminderit shumë. Herë tjetër kur shisni makinë zonjë, bëni aktin e ndërimit pronësisë më njëherë. Shkojmë me telefonat tjetër në 10 minuta jemi diçka më pak. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroj mirë se erdhe. Shukurë mirë. Mirë si jeti? Mirë, po jo vetë bash mirë. Po mirë. Çfarë themi? Dëgjova një lajm mbram. Këtë kurtha spaku. Kemi kërku, tha, njerëzit, tha, si janë strehu, tha, në Dubai. Dhe nuk e ekstra do në Dubai, tha, për Shqipëri. E, po. Po, s'pa, ku që kërkon në Dubai? Ky ka ke hundë nuk i arresta. Si që kërkon në Dubai? Gjitha më thënë e. Pse, mund t'jetë në Dubai një personë kërkim, për shemë? Bje, më dhe, jam dhe, kërkën, se ashtë, njërë se njërë personë, për janë shumë, për ky ka ke hundë të tëmë të janë, s'ka lidhja jo, o ndërruar, një shkelës ligji mund të ketë qëra që afsa të shkojnë në çdo vend të botës, në rastin konkret mund të jetë në Dubai, edhe çdo më thonë, mos e ndjekim. Dakor, jo, për janë këto e justifikime. Aha, mirë. Ti ka të turitë dhe nuk i arreston. Cilin sa arreston për shumë? Shumë veta. A, mirë, shumë veta. Mirë i dashur, faleminderit shumë, gjithë të mirat. E, hu tani, edhe themi... Nuk arreston pasaj shumë veta.
Po thuaj pra me emra, cilët? Ke prova ti, shkon prokurorinë se ke. Alo, mi mëgjes. Alo. Urdo, përshëndetje. Përshëndetje. Urime për emisionin. Falenderoj shumë. Desha të uroj mamam tim erdhe hen dhe djalin tim Alim për ditëlindje. A keni dy ditëlindje në një ditë? Po. Pamile, një herë do ta japim këngën, kështu që. Asgjë, të lutem, faleminderit ju për telefonatën. Urime, shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Klodi ka dash? Klodi jam. Po, kam një pyetje. Jam një zonë nga Peshkopia. Më thuaj. Kam një pyetje. Me 16 gusht dhe 61 vjeç. Po. Kur mund të dërzoj dokumentat? Ti del në prill të vitit arshëm, zonë. Në prill? Po. Të vitit arshëm. Pas një viti, bie fix. Okay, grazie. Niente. Faleminderit edhe juve për telefonatën. Shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Todi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes i nderuar. Ora, për të pyetur për diçka për këto shpërbime që u dha ky Edi Rama vetëm për pensionistët apo edhe për invalidët? Pensionistët. Po, di tjetër për që pa të folë revelia për i pagë për këto që janë mendima për. Nuk është thën ende asgjë i nderuar. Akoma. Jo. Okay, edhe ju faleminderit për telefonatën. Jemi 5 minuta të mbetura të emisionit. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Urdhëroni. Ulja zërin televizorit. Tema është e caktuar. Zërin televizorit ulja, të lutem, dhe mund të flasësh. Po. Zero e bëra. Jepi. Tema është e caktuar. Jo. Në rofshë. Unë desat gë një problem ndidje me këto zgjedhjet. Tem se hanë Dhe me kuptim me ty me një zgjidhje dhe për të këti problemi. More, përse nuk se pash se dhe të në shumë stacione se doli një eksipotet në këto që gjoja japin ato rezultatet dhe jep të për brënda. Mi dakor, po për emigrantët nuk mund të marë në njëri mundimin, akuzimin që të japin një të vërtet, se kjo del si... Do më thënë, ka u me një bri. Do më thënë, nuk shkon. Është gënjeshtet, ajo që dela ty pse tani. Dhe ti referohemi prap faktit që të bëjnë të zgjedhje lokale, ka ta regula dhe ligje. Një, ishte marrë nga qeveria detyrim ligjor që të bënte, do më thënë, pjesëmarrjen e emigrantëve të shqiptarë në gjithë vendet që kanë të minin pjesë në zgjedhje. Kjo nuk u realizua. Okay. Dhe si do bëjnë të zgjedhje paralizuar? E dyta, kryeministri bën propagandë me anë të rrogave, se ka dhe guri dhe arën, se në muaj prim, pala e zgjedhje do grëm ato sot rrogat e do grëm këto. Duke bërë një mos mirë kuptime qytetarët se ka detyrim ligjor që kryeministri thot, për shembull, me kontributet e shqiptarëve do ngrën pensionet. Po. Ose me këto që quhen tani këto. Po mirë, sipas jush kur duhet bëhet ngritja e rrogave? Ngritja e rrogave ka një produkt, rrogat ngrihen me produkt. Në qoftë se produkti i vendit është i theksuar në bilancë në. Po, ndoshta është tani i theksuar. Ku e dini ju? Ja. Se? Unë jam ekonomist dhe marrë veç që të drejtojmë në këtë drejtim. Okay. Sigurisht jam i sferës. Nuk e vënë dyshim që je, po ideja është që aty nuk e di se sa janë bilancet e të ardhur. Nese, debat tjetër kjo. Për të ty ligjore, okay. Kryeministri, pse? Do gërë i pensionet, që nuk e gërë do të kure i pensionet, do këtë dhe kontributë, se me ikje në njës dhe nuk ka dërdje, po ka shterim. Mi, me lejen tuaj, mund të preset dhe një dy telefonatat e tjera? E tham ierë, të lutem i dashur, po kam edhe disa telefonuës me që se jemi në përfundim, se shkoj 4 minuta një telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëro. Jam Ledi nga Berat. Të mo, Ledi. Mua më merë bashkja Dimal, faktikisht.
Po? Edhe kisha një shqetësim, kam gota vajti 50 gjysë me s'kam marrë akoma ato 5000 lekë shineri. E di, ndërruar, kjo është problem në gjithë Shqipërinë, ha? Qa po ndodhë kështu, s'pe kuptoj. Unë them që ajo nuk do të merret më, më vjen keq që jam kaq i drejt për drejt, po unë them që nuk do të merret më, se ka ngaluar 5 vite dhe... 5 vite të, në rastin tuaj, po ka 7, 8 e kështu me radhë. Po... Po, çfarë është kjo? Për të hequr me rakun, po të rrah rruga ndonjëherë pyet aty nga gjendja civile se ata kanë emrin dhe dosjen. Nuk mund të shëdot rrah. Jo, e nderuar. Përshëndes, faleminderit juve për telefonatën. Jemi drejt fundit, edhe pak momente. Alo, përshëndetje. Alo. Po, mirëmëngjesi Klodi. Mirëmëngjesi dashur. Faleminderit shumë. Desha të pyesja që un kam mbushur 90 orë, 60 vjeç. Sa më takon ose kur më takon të dalë? Në dhjetor të 2022-shit. Në fund të dhjetorit? Po pra vjet. Vjet dole në mbushë 61 vjeç. Po në dhjetor të po mbushë 60 vjeç. Atëherë bie janar, shkurt, mars, prill, maj në qershor zonj. A tani më fjalë duhet të bëj unë dokument? Në qershor. Pra 61 vjeç e 6 muaj. A 61? Po sa a më the që mbushë 60 pra në dhjetor? Po. A bëre 61 në dhjetor? Jo, 60 vjeç tash në dhjetor. Aha, okay. Tani 61 vjeçë bën në dhjetor të këtij viti. Po. I bie del në pension në muajin e 8 të, domethënë, janar, shkurt, mars, prill, maj, qershor, në gusht të 2024-s. Po, shumë faleminderit dhe urime për mesazh. Faleminderit edhe juve. Rrofsh, faleminderit shumë. Shkojmë me telefonatën e fundit për sot. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Un kam diçka. Më ka ndëruar jetë burri, ka një muaj. Ngushëllime. Faleminderit. Dhe kishte një ka një muaj. Po. Tani ka qenë në kem. Tani unë përfitoj gjë se ai në pension do 2 vjet. Jo zonj, nëse ka qenë në kemp ju nuk mund përfitoni gjë. Nuk përfitoni, po pensionin e marrun pas 2 vjetësh përfitoni. Jo, sepse ai nuk ka qenë në pension. Po ti ishte në pension po e dash. Megjithatë, edhe gratë, jo zonj, edhe gratë që përfitojnë pensionin e burrit kur ndahet nga jeta marrin 50% të vlerës që ka pasur, nuk kupton. Po, jo. Ai nuk ka dalë. Jo. Nuk përfitoj fare? Jo, e nderuar. Për këtë fakt jo. Të përshëndes, faleminderit shumë. Ju dhe gjithë të tjerëve që bëhet pjesë e programit hora juaj edhe për sot, ne do të ndahemi këtu bashkë për të ritakuar në lajmet e horës 11.